Po, tash më besoj që ndoshta edhe një pjesë publiku të dim bjeron që une veç pa ta fillu në një serial në Turqi, në televizionin Teta, apo TV Sekiz, Agjun Media, njerë nga televizionet më të mëdha të Turqis, për mu ka qenë një hapë shumë i rëndësishëm, mirë po fati deshti që me gjeru vetëm një epizod dhe pas taj më mbyllë gjithë të gjë dhe... A, këj virë, s'ka në abone. Të rëgëm drejt, ata qysh ndodhe bashkë që tashmë. Se bashkë që tashmë? Jo, a dhe që shko me ndu, për flasë shumë sinqeresht, ta shko ndu, kësa fillova mi marë kratë me fluturua, edhe kër e kom pa vetën ka të në trim pej. Të në të këshirë katunin, me venë nga të në.